Ja kam nisët me i fal 5 kohët e namazit. Elhamdulillah. Mirëpo, po duhet edhe hoxha me ma shpjegu pak se kur po i daj thot reqatet po gaboj. Një shpjegim thot nga hoxha. Allahu të forcoft, elhamdulillah prej Zotit. Merre një letër motër, merre një letër dhe shënoj. Apo janë disa letra, disa fletushka që në to veç është forma e namazit në pika më të thjeshta edhe mësohesh. Qa me kënu, e shef, knish, elhamin, në dy, inat e nan, e kënove. Hapi tretë, me ra në ruku. Hapi katërt, me çu prej rukus. Hapi pestë, me ra në sexhde. Hapi gjashtë, me çu mu ul. I shtata apet në sexhde, i teti në kam. Kjo një reqat. Apet dytën e përsërit kështu. Dy reqate. Po mas sexhdes tash në dytën reqate, mu ul. Dhe nëse o sabahu, Ulesh, tehijatin e kënon, selavatin dish diçka, jep selam djathtë majtë, u kryn dy reqate. Drekën e shton edhe dy veç, i ngjet katra. Iqindin gjithashtu, jacin gjithashtu, dhe me dy hapa i mësove katër kohë namaz. Qysh me nda fjalë. Lehtë, merre një letër, thuj dikush t'i shënon, qysh me nda sa në mësove.